U ta hongsha shqiponjën në maicë, o Valentin. Shqiponjën në maicë të bardhë ta hongsha. Çu qit maj cigare, o pis. Mos o bë laper. O qisha nënën shtine në botë atë gisht. Ku korje nis me atë gisht, o bir? Çka korje? O që qeni hav hav, ta hon qeni nonën. Ai buhet dhe në nonë ta gjibra. E i kap në mikrofonin, na. O kec prit se po të qipi jetën e nonë, se dhe hen me një këtonën. Oh, dritë e honës, o dritë e dillit, të mos ju doni o birës pidhit. O përmbi pidhu më kem folini, o kush do pidhi, nuk do atdhini. O po ne ge gë me baba gë, gigi go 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 ga gë, kush e vrau burdelina, kush ja çau gëngin gingina. Çunë kap ne mikrofonin. O kec, do të të qi maman duke të të bërë kakon. O nël mirë se erdhe në bothën e nënë ta qifsha. Ta qifsha nënë në both. Çfarë i furti ky? News? Oh! A, nël ti qifsha unë me shota, me shota, me pule, me qurona ta qifsha atë laramojkën e shpëlluar krejt rëpt e shpisë. Ta qifsha familjen both krejt ata çka si ke planifiku ende për t'i pjellur, t'i qifsha motrat në pjell t'i qifsha. Në emën të Rezolutës 1244 të Paketës Ahtisarit dhe të Kodit Penal të Procedurës Penale të Kodit numër 134/3 alinea 2 pranë Kuvendit Komunal të Gjykatës së Qarkut, ku për momentin po shfaqet edhe rasti i Fatmir Lika, ardhë me t'i qi nël krejt çka ki, me pjell, pa pjell, me motra, krejt ko me t'i qi me kondom pjellnone, me kapuç ko me vesh karin e ko me ardhë ko me t'i n'shpi, krejt ko me t'i qi, ta qifsha motrën both ta qifsha. Ta qifsha yllin e dredhav t'i qifsha motra trollajka, ta rrefsha babën kosmodis gojës t'i qifsha rëp n'pill, ta rrefsha nonën pranik t'goldyshit dhe binën jashtë t'i qifsha rëp n'pill. Ma qifsh karin t'u lidhsha me motër si qeni me kudër. Në urim marrin pjesë gjithë trupat e mbrojtjes së Kosovës që me padurim presin rrogat e tyre nga 40 euro në muaj, t'i qifsha rëp n'pill t'i qifsha. Ta qifsha nonën e trullavt, babën tapall, motrën e trullavt, motrën vejush ta qifsha pidhin nonës, motrën ja kishin dhunu në luft, i shku e kishe regjistru kompleni kerr të ri, tha në vend doganës, tha 00 ish, tha për njerëz, tha që i kanë social. Tha shkon e ke marrë për social, tha motrën tem, tha pse që ko motra jote, mu dhem pasha sytë e bollit se menova që naj sen serioze kështu. Tha motrën, tha ma kanë dhunu, tha në kohë të shkive, tha gjysën e pidhit, tha në tokë ja kanë qitë. Tha e kanë bo synet, tha lapeti, tha nuk i funksionon hiç, thash sa e ko përqindjen e invaliditetit, tha 50% invaliditet, tha ko. E, thash ta qifsha motrën me nevojë sociale t'i qifsha rëp n'pill, ku kori met ja qifsha o luft e shpis ja qifsha. Kqyr ke pidhi nonës me përfitu dogon me pill motrës vet ja qifsha rëp n'bot ja qifsha. Mami tha jam bo shumë i smut, kohëve të fundit as pi lyj flok me përpes, tha po pi lyj tha me porri novoll poreka. O, ta kisha qi familjen bot me rreth laknurit kisha furti qi. Rëp ja kisha qi në bubrek të pillit ja qifsha, motrën e dredhat ja qifsha. Hallall thuj, përshëndet atë dosti. Bre ja qifsha strujagjit e shpis pidhi non tha po lypi tha strujagjit tha kvadratorën tha që ma lyp tha ka 2 euro e gjysë. Thash o pedhnome, thash a ki naj sen thash me hi n'drrin, tha po tha strujaxhia ma boni tha ama ni kolic, tha dhe motrën tha që e kom invalid, tha t'i dho tha 350 metra tha kabull fi 13, tha për rrymë, tha dritat tha të mungojnë, tha për momentin tha veç me shit edhe kolicën tha që ke bo sport tha zhak për toke tha, veç polerat tha hekja krejt instalimin e shpisë tha falas e ki. O ta qifsha motrën botë ta qifsha rob ti qifsha o Noli kudo që gjindesh ta qifsha prej babgjyshi dej katragjyshi qelizat e shpis ti qifsha ta qifsha arsenalin familjar ta qifsha ti qifsha o llukt e shpis ti qifsha prej vitit 1237 prej shekullit 13 deri në ditët e sotme shekulli 13 ke qenë çka u kon bre ky qinone ortodoks u kon ja qifsha rob. Tash u bo musliman pi dhinonc pi fol 18 vakte. 5 vakte i ka lon Zoti mi fol, ky i ka gjet edhe 12 vakte për hatër të nënës Terezë. Ja qifsha motrën pidh po ku kori ke menu që nëna Tereza muslimon këti qifsha rob n'pidh. A dini që nëna Tereza u ko bamirësi, s'ka pos lidhje me fe ja qifsha o llukt e shpis ja qifsha. Ku ai porosia? Ku kori Noli ja qifsha robt? Dhe mami për mas teje veç po kqyr çka po bën. Njëmz. Njëmz. Le ma mamin rahat, se kur qysh se kom pi kome, pi dhem koma diçka se unë nona e kom lejlekin, se lejleki m'ka pru se s'kom as nona, as baba, as motra, as vllone, e kom prejardhjen prej lejlekit. Kush mun me ma qi lejlekin shljetë e tërqi, veç me bo me ma lëndu e mos me mujt me ateru. Për paja që i bëhet e nënon qati personi që e marr vesh që ka fegondu me lejlek temin që ka bo mashtrime, bëhet e nënon s'kom ja qi. As gjykata e kundërvajtjes nuk kom me mujt me shkru dënim për të. Theni se i gjiler i akşamlar. E kom tha motrën e tretë, që ky Noli tha e kom Knove najherë. E, po që tash dojna me bo një kongë. Me një ju nonën e Nolit, kur del në balkon me shtru teshat. U, kur ja nis kongën. Sa i përket martesës sime, ta dha pidhin për ty votzime, jam zotnie, jam dragua, se si to si ka s'ka shijuar, profesor o me kultur, me pilltem bon fiskultur. O, se si to si s'um qef kush, kur ringi ding, ringi ding, ringi ding. O, t'ju kthesha unë me prapavit muzikore, me karakter ndërkombëtar, me dimensione të sakta, pe dini ju? T'ju ktheva Valentin, bir. Thasha e din ti pidhja non që unë s'jam çfarë do lloj shqiptari, je pidh i mirë hej s'o kam hakari, rrum njeri ke rretullari, për ty jam i vsit për veti jam i pari. Mos të bojna punën problem, qoftë si vjet vet ti thuj hajde ktem, nuk kom dashni hiç as zemra nuk m'dhem, veç një herë e përdori fjalën lem. Pyet cicë vetllat menjën nalt e ke çu, shumë e mirë je me sy e të m'hipnotizu, me fol ka del shpirti pa u ofendu, kur të m'çohet kari, ma mirë merr ma ngoj se sa unë vet mi pshu. Krejt femrat shtu jan mësume, n'kry jan t'infektume, veç respekt për byth të qume, kur i afrohesh nga duket si mu kone mblume, me tri killa shmink e shminkume. Me kqyr ma thellë duket si mu kone mblume, po krejt të sene duhet t'jam sy i kanë shkrume. E t'ju ktheva thash me bo me t'rrok thash gullën pidh si Giancarlo Peruzzi baj baj Gucci Gucci hajde edhe ni her t'puci sa ma shpejt mos po vjen Gucci. X plus një tu ka bo ekuacioni tu bërtit shumë tu ka shterr zoni po 90 mbetet formacioni. Hiç s'm prishet qefi kur tjetër kush ty t'nxoni. Qyre tash kur t'vje puna te pidhi t'kallxoj qysh o dues ja Qyre dues ta kapne pidhin gicne elpine isne flisne edhe n'kohë te keqe bile lea leqe kur t'vesin dosta ta e pece ti i thuj jo edhe pse e ke bo se me morr vesh pidhi çka je ka fol nuk qihet me ty mo nuk e kam keq apo ligjëratë pidha edhe m'ju zgjidh kjo lo. Qështu vazhdon te tjetra shkon kërkujt nuk i kallxon veç n'tru tën si person kurr mo nuk i mshon e blen ni kondom e vnon e bon ni telefon pidhit informon.